Restauranti ekskluziv Iliria Deluxe në Podujev ofron shërbime cilësore për dasma dhe hëngje tjera familjare. Me kapacitet prej 600 ulseve, ne ofrojmë komoditet dhe ushqim shumë cilësor. Që festa juaj të jetë më elegante, ne ofrojmë vozitje me limozina apo helikopter. Cilësi, komoditet dhe elegancë, së bashku në një vend vetëm në Iliria Deluxe.